viteve keni dalë partia drejtë në 5 bashki të vendit, a do të mbani përgjegjësi politike sepse është humbja juaj e gjatë në zgjedhje? Së pari, dua që procesi të përfundojë dhe në këtë kuadër I bëjthirë të gjithë numëruzve, komisionerëve, vëzhguesve të vazhdojnë deri në fund procesin e numërimit. Së dyti e kam bërë të qartë dhe s'ka qytetar që nuk e di që procesi 6 marsit ishte një anomali e një anomalie. Anomalia parë që ndodhi ishin zgjedhjet votimet moniste të 30 qershorit 2019. Anomalia dytë ishte që 4 nga kryebashkiakët monist dolën me rekorde kriminale, njëri ndroi jetë dhe tjetri vendosi të kandidonte. Në këto kushte dhe në kushtet ku s'ka asnjë reflektim për anomalitë të tjera të 25 prillit që çuan në deformimin e vullnetit të zgjedhjeve, mendoj se shumica dërmuese e shqiptarëve e kanë kuptuar edhe më qartë nevojën për një reformë të thellë. Një reformë zgjedhore për cilën jemi përkushtuar prej fillimit dhe që është arsyeja kryesore pse ndodhemi në atë parlament dhe për cilin fillimisht kemi marrë 2 javë më parë një hap përpara duke detyruar krimin e komisionit për reformën zgjedhore bashkë me komisionin për reformën territoriale.